كبر سولفة كان بديك يا رسول الله من الشرك من جاهلية نقاثيش دالي شبيرته تروبي بديك وردكات يا يا اكي شالوت الله ميا مندسو امن دجو يو تيوش بندجوي اونا سسيان دوكي او دنوار نوار زيد بن ثابت ثت نيدت پیغمبر صلی الله علیه و سلم ایشته نونی کپشت مهور مه کپشت تفیست بنو نجار پیغمبری ایشته هیپر نه مشک یو گمار از کالی پر مشک ایشته هیپر نی مشک علیه السلام و سلام نه ایشم bashkë me te. Mushka janisi më të rëndit. Gatësa rëdzaj pejgamberin alejhi salatu vë selam. Aty afer, ishin thët katra, ishin disa vërreza, pes, apo gjasht, apo katra. Katra, pes, apo gjasht vërreza, se duket ka harru zej disa. Ishin 4, 5, 6 vërreza. Pejgamberi alayhi salatu wassalam tha, men ya'rifu ashabe hadhihi al-aqbar. Kush për juve i njef pronarët e këtyne vërreza. A i njef dikush? Një njeri tha, po ja Rasulullah, ene, Oni një këta njerës që kanë vdekur dhe janë vërrosur të vërreza. Pejgamberi tha, e kur kanë vdekur ata njerës? Kur kanë vdekur? Këj personi tha, kanë vdekja Rasulullah në shirk, në gjahiljet. Pra para se me ardhe islam, para se me na me të prut të zotë këtu në Medine, e me ndryqu Medine. On, i majmen këta kanë vdekë kohën e shirkut. Pejgamberi alayhi salatu wa salam pastaj tha, Inna hadhi l'umme tubtela fi kuburiha. Kë ummet, sprovohet në varrezat e veta. Sprovohet, ka për qëllim, e vinë me lasë që është në vjene ma vënë e vesin, kushë zotët, cilë dinit, cilë pejgamberit, ka ponë vërreza. Nuk o thiesh dalje shpirtet edhe trupi vdekur dhe ka që, jo, ka ponë atë në vërë. Pastaj thëtë, kjo pjesë e fundit më interesantja dhe më e trishtuara. Falola an la të dafenu, لدعوت الله أن يسمعكم من عذاب القبر الذي أسمع منه مسمو باس توت مسمو باس فريك سيو ترشتوهني تمرهني نكموندني مبربلو Nuk ja mërë mendja me varrës asë një njëri më në dhe në vore, e kisha lutë Allahun, mja mundësu e me ndëgju jo, që shpëndëgjoj une, se si janë duke u denuar në varrë, këta njërës. La ilaha illallah. Mësë me pas tutë, së më një me dëruju, të litë. Ja e kësha lutë Allahun, mi a mundësu e me ndëgju jo, që shë jam të ndëgju on, se si janë duke u torturuar dhe vuajtur këta përnar të këtyre varrezave.